Njeriu që grabiti zgjedhjet, regjimi që grabiti zgjedhjet e 2025 11 majt, nuk e bëri këtë fshehtas. Ai e bëri këtë publikisht, duke përdor për këtë qëllim të gjithë potencialin e narkoshtetit me vendime qeverie. Pra, ai shpërndau dhurat për votë 70 milion euro 760.000 pensionistëve, të cilët në hartën aktuale elektorale përbëjnë 48% të zgjedhësve të votuesve në Shqipëri. Kjo është shkelja publike më e rëndë, më pa precedent, cili do që përpiqet të na bind apo ta kundërshtoj ne se ky nuk është një megakrim elektoral, një blerje e hapur publike e votës, ose është bashkëpunëtor në këto parakrimi, paguhet me këto parakrimi që paguhet vota, ose pastaj nuk ka ABC-n më elementare të parimeve, të zgjedhjeve të barabarta, dhe të drejta. Edi Rama nuk u përpoq të fsheh kësaj radhe asgjësimin e kodit zgjedhor dhe krimit elektoral. Ai shpërndau në mes të fushatës 138 licenca për miliona bim kanabis. Mos harroni se një bim kanabis e ka prodhimin 1.000 euro. 1.000 euro. Se si i ndau mafja e drogës bimt për vota është shumë e thjeshtë, por një bim kanabis është 1.000 euro produkti. Ai nuk e fshehu, por e bëri publike blerjen e votës kur me 2 ditë para zgjedhjeve fali më spaku 200 milion euro gjoba dhe kamata të 10 viteve të fundit. Këto cila do qofshin për masat e veprimtarisë kriminale të nëndheshme, këto publiket janë më të mëdhat, më gjigantet, më të pashembulltat. Për të mos thënë pastaj, rreth 500 milion euro prokurime, PPP-ra, koncesione, gjatë fushatës elektorale.
që të gjitha për vota. Për të mos thënë pastaj, mbi 10.000 punësime në qeverinë vendore, në qeverinë lokale dhe në ndërmarrjet publike, që të gjitha punë për votë, punësim për votë. E vërteta është se në këto zgjedhje bandat kriminale kanë vepruar më të strukturuara dhe më të kontrolluara se asnjëherë më parë. Se asnjëherë më parë. Këto banda kanë vepruar në 10 qarqe të vendit dhe në mbi 20 bashki, me detyrën për të mbështetur dhe sjell në parlament 30 kandidat të Partisë Socialiste. Të Partisë Socialiste. Ylli i kësaj fushate është famozja Sara Milo, e cila arriti në 30.000, po tani po i ulin votat sepse bëhet barsolet botrore. Se si e panjohura u bë me votuara në zgjedhjet e narkoshtetit shqiptar. Bandat, aty ku panë se punën e ndheshme mund të mos realizon të objektivin, dolen haptas në shesh në teren, në një seri bashkish, ndër të cilat në Vorë, në Peshkopi, në Matë dhe në Durrës, në Elbasan, në shumë rrethet të tjera. Unë gjej rastin të shpreh një falënderim dhe mirënjohje ndaj të gjithë gazetarëve, të cilët me guxim, me trimëri, kanë bërë publike të vërtetat këtë aktivitet kriminal, i cili u ushtrua ditën e zgjedhjeve pa asnjë lloj kufizimi. Pra, e vërteta është se zgjedhjet u rrëmbyen nga një narkodiktator që me një fuqi të madhe korruptive dhe që mendon se do mund të qëndroj mbi mandatin e tij të krimit.